Por kjo pjesa këndej është ma nxehtë, dhe më thonë, kem zbrit në ana Drini, Drini i bardhë, Bjeshkët e Pashtërikut në pjesën andej edhe lidhet nëna Shqipëri, klima ma nxehtë, pemët, dhe se kanë kry lulëzimin. Këtu fshati Krushë e Vogël, ku dje e kanë varros një martir 16 vjeqar. Pas Krushës Vogël vjen Krusha e Madhe, fshati im. E jam duke shku drejt Rogovës të Hasit, ku sot ditë e premtë bëhet një nga tregjet më të mëdha në Kosovë. Ta shohim tregun sot. T'ju sjellim ndonjë video. E këtu o Krusha e Madhe. Edhe këtu dje e kem shënu përvjetorin e 27 e të rënëve të lirisë. Por edhe kooperativa Krusha e njohur gratë e Krushës me Farie Hotin. A që të më të rega, na? Po, okay, kam të dërgu një ditë vizit, kam të dërgu. Me? Po.